Behet BASHKE Arber Hajdari dhe Luiz Ejllin, me sa duket, pa Jacqueline-ën. Nuk do të shohin syt Luizin, por ndërsa me Arber Hajdarin kemi marrë informacion që do të kenë një gjest të bukur për një shëshorin. Pra publiku ka vendosur, ka thënë Luiz Ejllin, së bashku me Arber Hajdari, cili përveç se është opinionist i Big Brother VIP Albania, është edhe themeluesi i fundjavë ndryshe. Bamirësia e cila ka i shkuar në çdo derë të shqiptari për të ndihmuar sadopak. Duket se Luizin dhe Arbrin këtë herë e ka bërë së bashku fondacionet që Luizi ka dashur të japë për fëmijët me rastin e një qeshorit. Prandaj ai ka postuar një foto në profilin e tij në Instagram ku shkruan: "Publiku ka vendosur dhe pika pika duke treguar se çfarë ai ka vendosur të bëjë për festën e një qeshorit."